urtimisht në kryesit kuvendit, është zoti Bardhi që po flet për mediat. Parlamentar dhe majoranca do duhet të respektoj të drejtën e opozitës, deputetve të opozitës, që të përfajsohen në komisionin e posaçëm parlamentar me ato koleg deputet që ne dëshirojmë të na përfajsojnë në tryezën e reformës zgjedhore. Dhe së treti, që është çështje ende po themi edhe më shumë flagrante, ka të bëj me një tallje apo ndërhyrje të vazhdueshme që kryetaria e parlamentit me urdhër politik të Edi Ramës bën në punët e brendshme të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Se kush është grupi parlamentar i Partisë Demokratike? Dhe se si rregullojmë ne organizimin ton të brendshëm, kjo nuk është çështje as e Edi Ramës, as e kukullës tij që e ka emruar si kryetare kuvendi, por e ka zhveshur nga çdo kompetencë, së është kthyer në një manekin që thjesht dhe vetëm riprodhon porositë politike të Edi Ramës. Dua të shpreh edhe një herë vendosmërinë e grupit parlamentar për të mos lejuar veprimdarinë normale të parlamentit, derisa opozita të ketë mundësi të funksionojë në mënyrë normale, derisa opozitës të respektohen të drejtat e sajt, lejohet të krye punën e sajt, dua të shpreh vendosmërinë time dhe të kolegëve të mi, brenda grupit parlamentar dhe opozitës në tërsi, që as majoranca ta harrojë që do të kryej veprimdari normale. Mundësitë kanë sjellë sot 100 forca të gardës republikës, mund sjellin 200 herës tjetër, mund sjellin 300 herës tjetër. Nëse ky është parlamenti i Shqipërisë, një vend antar i NATO-s dhe kandidat për në BE, që kryetaria e kuvendit do duhet mbush korridoret e kryesisë kuvendit me punonjës garde për dhunuar deputetët e opozitës, do duhet pres pasojat që vinë nga ky dhunim flagrant i opozitës. Në fakt ne kemi çuar në SPAK, ajo që sot ka dalë si lajm është përgjigje e kallëzimit ton të bërë dje ndaj deputetit të Partisë Socialiste Vullnet Sinaj për goditje për shkak të detyrës dhe shpordërim detyre, dhe në ditën e vijim t'jeni të sigur do t'ket edhe kallëzime tjera për deputet tjerë të Partisë Socialiste. Zoti Bardhi, duke parë këtë situatë në parlament për disa javësh, a keni komunikim ju me ambasadorët në Shqipëri dhe ajo a keni pasur ju situatën se si është dhe atë se çfarë ju thoni se majoranca po ju shkel të drejtat kushtetuese? Po, i kam informuar, me një pjesë për tyre kam patur edhe kontakt gjatë këtyre ditëve. Çfarë ka sugjeruar? Çfarë ka sugjeruar? Patjetër që deputetët e opozitës do të jenë në seancë pas përfundimit, po themi, të veprimtarisë sotme të grupit ton parlamentar, do të zhvillojmë në një mbledhje për të marrë edhe vendime se çfarë do të bëjmë nesër gjatë seancës plenare. E sigurt është që as seanca e nesërme dhe as një komision parlamentar nuk ka për të funksionuar sako nuk lejohet të funksionoj opozita e vendit. Nuk po kërkojmë as t'i zëm karrigen Lindita Nikollës, as t'i zëm karriket kolegve të majorancës. Po kërkojmë të drejta tona, po kërkojmë të ushtrojmë mandatin që na kanë dhënë qytetarët e ndershëm të këtij vendi. Në atë grupin tjetër parlamentar ka deputet që janë aty me vota të krimit të organizuar. Ne nuk kemi ardhur në kuvend me vota të krimit të organizuar dhe nuk kemi gati që ta dorëzojmë mandatet tona për fajsuesve të krimit të organizuar. Zoti Bardhi, ju thoni që nuk do ketë deputetari parlamentare të shet, por sot edhe pas protestës tuaj konferenca kryetare u mblodhi dhe i mori vendimet çfarë për të marrë. Së pari, sot nuk ka pas asnjë vendim të konferencës së kryetarëve, ka patur një papagall qeverisë që ka ardhur, ka lexuar atë që kishte për të lexuar në një shtet rrethim, më besoni, brenda ambienteve aktualisht që flasim. Brenda ambienteve kryesisë kuvendit janë të gjitha shërbimet e gardës republikës mbi 100 punonjës gardës republikës që ka marrë në mbrojtje 3 apo 4 secili prej tyre nga një deputet grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Nëse ju këtë e konsideroni veprimtari normale të një kuvendi në një shoqëri demokratike, mua unë e konsideroj anormale, por është një situatë ku opozita është në kushtet e vetëmbrojtjes, po tentohet asgjësimi i opozitës politike të vendit. Është e papranueshme në një vend demokratik. Patjetër çdo deputet i Kuvendit të Shqipërisë është i lejuar sipas rregulloreve
së kuvendit marr pjesë në vëmendarinë e çdo komisioni parlamentar. Kolegët deputet do të jenë në mbledhje të komisionit për të bërë eksaktësisht të që po them, ne nuk pa e fshehim, për të mos lejuar zhvillimin normal të punës as të komisionit të ekonomisë dhe as një komisioni që do të zhvillohet në ditët në vim. Ka ardhur momenti që majoranca të reflektoj, të mos vazhdoj me akte që shtojnë arogancën e tyre, por të reflektoj dhe të respektoj të drejtat e opozitës. Ndërkohë, zotë Bardhi, në orën 15, sot do të ketë një seancë gjyqësore për ndryshimet të njëjtë, ndryshimet të statutore? Nuk kam djeni për atë çështje dhe nuk jam në këtë komunikim për atë çështje, mund të lem një deklaratë tjetër. Faleminderit.